Kjo është Honda Fit e 2010-ës. Kam një ca muj që e kam ble, edhe e kam sjelltur në Shqipëri. Diesel ka 16-ce. Ngjyrë gri. Ka këtë vizën kështu hand painted si ato të Rolls Royce që është vetëm njoni në gjithë botën që i bë me dorë. 12.000 pound opsion. Bagazh ka mirë për makinën që është. Edhe në katë tjetër ka këtë vizën. Sendilet i palosin kështu rrafsh. Nuk është një makinë wow, po është më mirë ose opsion tjetër nga Toyota Yaris dhe Auris e kanë mush gjithë venin. Në fener halogen normalisht. Ta shohim edhe motorin. Ky është versioni Fit Sport, jo thjesht Fit se ja ula. Tashi, kjo është 1.5 benzin, 4 pistonç, me 120 kuaj fuqi. Versionet europiane që janë Honda Jazz, dhe ke 1.4 që shkojnë edhe kanë 90 ca kuaj, më pak si 100, 93, 94. Edhe kjo e bë pak më të mirë se këto europianet. Kështu për ta pa nuk duket gjë, i vogël është si motor, po shumë i fortë. Qësa kolla është për të punu të mrejnë, e shërë dhe që do t'ju ka filtrin e vajt aty, i ndrë gjonat vetë. Ta shi ta shohim edhe mrejnë. Nuk ka sëndile elektrike, kështu që nuk është se mund të prishen. Nuk është e lame në fakt. E kom la, po nuk kom pastru tapicerin. Tashi, kjo është edhe me marrësh në timon, plus minus, është versioni Fit Sport. Kamion e ka automatike, po versionin e thjesht. Të europianet, Honda Jazz, kanë dy versione, kanë si këto, kanë edhe robotike. Duket ndrysh edhe në pame, e robotike s'bo i lekt, s'bojnë fare. Kurse ka dhe manual, ato manualet e forte normalisht. Po për automat, kjo është versioni më i mirë. Ka këto të kondicionerit, nuk e ka me klima, janë ca tjera që e kanë të Honda Jazz në duket, të fitat që di në Amerikë, po Honda Jazz e kanë këtu si ekran të këtu, që janë me klima. Kasetofoni, kjo është ma ux, i kom vuj këshu nga këto me Bluetooth. Ka vend, ka dhe këte këshu për me shtet kraun. Versioni Fit Sport nga Fiti, ka dhe 2 bokse më shumë, sistemin e audios, s'ka në emër, po nga 4 bokse, to kanë 6. Ky është një dallim tjetër. Kjo s'është panoramike, ka pas versionet që kanë qenë edhe panoramike, tapiceri cop, si ka me ngroje, po është e thjesht, me cruise control ka në fakt është cruise control, e thjesht po e fort. Kjo ka një 169.000 milje, edhe shumë e fort. Tash se e kam ndru vaj filtra për me vu kështu cup holders, ka vend sa dush, ka këtu, ka dhe këtu. Ta i ka për të kontrollu pasqyrat. Gjamat elektrik, vetëm të shoferit e ka automatik shumë me i klikim. Ta shohim edhe mrapa. Gogja hapësirë ka. Tashi, kjo është pak më para se sendilja ime, po ka vend sa dush. Edhe lartë në tavan ka hapësirë plot. Tani ta marrim bishën për i gjira. Kjo është me qelshu, thjesht, jo keyless go, jo push button to start. Ta marrim, ta bëjmë i gjirat të shkurtër. Ja, direkt të i gjiru gomat. Tashi kjo ka 120 kuaj si që thash, po tork nuk ka shumë. 170 Newton, 180 Newton, se motor i vogël edhe me aspirim është. Po për tec, nuk është se nuk ecën. Për mu kjo është Honda e tretë, kam pas atë Hondën Civic që përdor në Angli, që se kam mo, atë blun, kam pas edhe i Civic tjetër, ngjashme me atë, e kjo është e treta, edhe
Më ka pëlqen Hondat, se janë makina të forta që nuk t'le. Kjo ka edhe këtë sën këtu, i ma gjirot më shumë të kamja, jo se bona e gjo tjetër shumë të madhe. E të hapim gazer, shive gjirot, VTEC. Ati kapim 60 mili të në të shirë, ja 100 nërë, tak? 1.5 që. 1.5 me 120 kuaj, nuk është pak. Mund të bësh edhe shumë më shumë, për motor me aspirim. Shumë e lehtë manovrim, timoni i lehtë, amortizatorët e butë. Po, pik pak dobët ka dritat që si ka shumë të forta. S'ka Bluetooth, po ja tash unë kom gjetë zgjidhjen me këtë Bluetoothin me që e futa uksi edhe prap. E lidh, po në tamam. S'ni gjohet fare si motor, kur për në që kërë lidhon nga shumë. Në përkthejesa nuk ka nëj badiroll të madhe, atë që nuk është super sportive, se kjo kategori makine është. Tash kjo lloj makine unë e kisha rekomandu për shumë njerëz. Po për dikoj që ka makinë vetme, ose makinë që do e përdore shumë për të bërë rrugë, për t'ik në punë, për të storollat, e kisha rekomandu. Për femra që është automatike, e vogël, e parko, edhe për femra Yaris. Yaris sot për shembull tu shiten shumë shtrenjtë. Në Shqipëri më shumë se në gjithë botën. Po automatiket e atyne, o janë CVT, o janë robotike, s'janë fort mira, si motorat fort janë, s'ke që o. Po kjo është makinë e mirë edhe për shoferat parë, që sa kanë morë patentën, se nuk është një makinë që do të dhimë se da shumë, po e gërvishte, po e kapë diku, nuk di bëjnë atë shtrenjtë, asë riparimet, asë pjesë. Është e shpejt mjaftueshëm, ekonomike, i ka kondicionerin e ka, e sigurt është, mere bege me gjona i ka të gjitha. Makinat japoneze, se unë vonë kam fillu që t'i bleje, t'i përdorë, vetëm Honda dhe tash, po, nuk thonë këtë që janë të forta e nuk t'lenë, këto si duket edhe kur i kanë kriju me idenë që do abuzohen si makina, edhe janë thjeshta, jo të komplikume, kështu që janë goxha të forta, krahasu me Gjermanët, që janë shumë mira, po kur ama mirë. Po t'i leshi gjo mangut, fillojnë ato edhe nuk marrë si puna këti golfit që vetëm të mëzirë, nuk marrojnë nëherë problemet. Unë për vete, edhe në Angli, se më janë bërë shumë makina, du të me bëj video vetëm me tregu koleksionin, se këta janë makina thjeshtat që t'i thush koleksion, po më janë bërë shumë, po gjithmonë kam qef ta kem i Honda ose i Toyota, ta kesh i makinë fort, që ta kesh për ditëshmëri. Po këtu, nga që se lënë sot e kam bërë nga servisi, ala s'është bo çdo gjë për ata e boj vitet sa, me bo video në radhës me thonë transformimin, ala s'është marru komplet. Kom edhe i Ford tjetër që e kom këtu, më janë bo shumë, edhe këtu shumë edhe atje shumë, e për nej du të iq në një, të provojnë e tjetër, me radhë. Që se jeni të interesum për këte, shkruni në Instagram, TikTok, po dhe hajde një shifën, të ditëm këtu, po edhe kur të mos jem këtu, vetëm shkruni e rrugulem, këtu në garajë është kjo. Tashi, për mbyllje, kam pak konflikt interesi se është makina ime, po se do mundohem i bo në reklam të modhe, thjesht do them to çaj ka me vërtet. Kjo nuk është një makinë wow, po nuk është asë një makinë e shtrenjtë. Është makinë e vogël që për kategorinë e vetë funksionin që është dizenju për ta bë shumë mirë. Është shumë e rehatshme si amortizim, motor i vogël që nuk harxho shumë,
kamion e fortë që nuk prishet, më është makinë që nuk lën rrugë. Makinë për të lëviz për punë, për të shku nga pika A në pikën B, i bot gjitha. Tashi, makinë që kur ta parkosh, ta kthesh kokën e trish e pa se është shumë e bukur, nuk është. Nuk e kthe kokën kur e parkokte. Po edhe nuk e vret menën se nuk të kushton shumë për ta majt. Këto bon edhe me impjant gazi 100% se motorat thjesht janë, ashtu pastaj bon super ekonomike, s'harxho fare. Duke qenë se është Honda, është ndër më të fortat që mund të jetë prodhuar si makina, si motor. Motorat më të fortë në botë, Honda e Toyota i bëjnë të dyja. Tjetër pastaj, se di, kjo është të alternativat e makinave të forta për përditshmëri. Kjo Toyota Yaris, Auris, po automatiket e atyne janë pak më problematike se kjo. Kështu që se di, nëse është ajo më interesu më thote. Po shit mirë, po shit nuk më prish fort në punë kjo, se kjo është makinë që nuk e kam problem për ta marrë, se duhet një makinë që të mos të leje, se të tjera gjitha po na lejnë. Shpresoj t'ju ketë pëlqy ky review i shkurtër. Do bëj edhe tjera në vazhdim, i kam ca plane, po s'kam pas shumë kohë. Po shpresoj të vazhdoj edhe të postoj më shumë. Ju uroj gjithë mirat, mirëpafshim.